Në vitin 2020, 186 milion lek u vendosën në dispozicion për ndërtimin e markatës së peshkut. Në zonën e portit të peshkimit u ndërtua një godinë e cila do të ishte pjesë e integruar e këtij porti, parashikuar për të qenë vendi se ku peshkatarët do të tregtonin peshkun. Të gjithë peshkatarët e Vlorës, të cilët dilnin nga peshkimi në triport, do të kishin mundësi që peshkun ta peshonin dhe më pas ta shisnin në merkatën e peshkimit. Godina përfundoi së ndërtuari në vitin 2021 dhe megjithëse kanë kaluar 5 vite nga ndërtimi i saj, ajo vijon të jetë jashtë funksionit. Për të 500 vit me radhë pasi përfundoi edhe së ndërtuari, markata e peshkut, e cila ishte një projekt për të ndryshuar faqen sektorit të peshkimit në qytetin bregdetar të Vlorës, sërish nuk funksionon. Siç mund ta ndiqni edhe nga pamjet, pas shpinës time, godina vazhdon të jetë me dyer të mbyllura, megjithëse është ndërtuar, teksa e gjithë kjo godinë, më parë se të vendosej në funksion, ka rënë tashmë pre e dëmtimeve të shumta. Më 5 korrik 2022 investimin e vizitoi edhe kryeministri Edi Rama, ku deklarua se pas kësaj vizite do të vendosej në funksion. Gjithashtu, merkata e peshkut është inauguruar për herë të dytë më 23 qershor 2024 nga ministra e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Anila Denaj, e cila së bashku me kryetarin e Bashkisë së Vlorës në atë kohë Ermal Dredha i dhan dritën jeshile këtij projekti. Në vitin 2025, me vendimin e Këshillit Bashkiak të Vlorës, u miratua dhe struktura drejtuese e administrimit të markatës së peshkut, por as këto 3 data nuk mjaftuan që ajo të vendosej ndonjëherë në funksion. Ndërkohë që peshkatarët e Vlorës ende nuk e kanë një vend ku të shesin peshkun dhe ende nsan magazinat private në qytet, aq edhe në breg të detit për të shitur çfarë kapin nga gjuetia.